KLSH-i jep alarmin për strehimin social. Bashkitë asnjë mas në 10 vite, jashtë është abuzuar me çmimet e apartamenteve. Kontrolli i lartë i shtetit ka dhënë alarmin sa i takon strehimit social. Muajt e fundit qeveria ka miratuar shumë vendime për këtë çështje, por duket se ky proces ka probleme. Konstatimet janë bërë nga Kontrolli i lartë i shtetit, i cili ka kryer një auditim në Tiranë, Korçë, Shkodër, Vlorë dhe Ministrinë e Financave dhe Ekonomisë. Blerja e një banese në Shqipëri në raport me të ardhurat, përfshirë mesataren e pagave është plotësisht e papërballueshme dhe në kontekstin e strehimit social përbën riskun madhor të rritjes së kontingjentit të pastrehve. Pikërisht kuadri regulator dhe analizat e bëra në këtë drejtim nuk marrin parasysh përballueshmëri të banesave, por edhe problematika të tjera që shoqërojnë strehimin në Shqipëri, të cilat janë evidentuar nga organizata ndërkombëtare. Për shembull, sipas anketës realizuar nga Eurofond, Shqipëria renditet e fundit në Europë për nga mungesa hapsirës së banesës. Krahasuar me mesataren europiane, ku vetëm 17% e të anketuarve janë shprehur se kanë hapsira të mjaftueshme në banesat e tyre. Në Shqipëri, rreth 43% e të anketuarve janë përgjigjur se kanë probleme me mungesën e hapsirës, thuhet në njoftimin e KLSH. Nga auditimi rezulton se programet sociale të strehimit nuk janë zbatuar plotësisht si politika sociale, duke adresuar vetëm raste individuale, por jo fenomeni social të të pastrehve, duke mos luajtur një rol proaktiv në zbutjen deri në eliminimin e këtij fenomeni.